Në seancën e radhës në gjykatën e posaçme, ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu paraqiti të tjera kundërshtim mbi akt ekspertimin ekonomiko-financiar të SPAK në dosjen Gërdeci. Nga banka e të pandehurit, ish-ministri i akuzuar për shpërdorim të detyrës, këmbgulis e ekspertët që përpiluan aktin, kanë bërë vlerësime juridike jashtë tagrit të tyre dhe se kanë lënë pas studiuar më shumë se 80% të dokumenteve të nevojshme për ekspertimin. Si pas mediut, ekspertët i bëjnë bisht pyetjes nëse janë njohër me licensat e SAK, kompanisë amerikane të përfshirë në demontimin e municioneve në Gërdec, që si pas ti, kishte kaluar në të gjithë filtrat e Departamentit Amerikan të Shtetit, por edhe të ndërmarjes MEICO e Shërbimit Informativ Shtetëror. Që akti ekspertimit është tërsisht alogjik dhe i palishëm, akti ekspertimit ekonomik, dhe të ndjerë është produkt të lishëm nga një akti palishëm, është absurditetit dytë. Ministri i Mbrojtjes edhe sot, edhe më përpara, edhe në çdo vend normal demokratik, nuk është as financier, as strukturë komanduese për transportin që përcaktoi sasitë, tonazhin, çmimin e kështu me radhë. Ligjet dhe VKM-t kanë përcaktuar të gjitha këto qëndrime. Ne vjen keq që do të kalojmë nga një proces ku njerëzit gjykojnë që është serioz një proces i cili po kthehet në një lloj farse dhe qeçërat. Gjatë seancës ish-ministri e konsideroi si absurditet vlerësimin e ekspertëve, që fitimi në rast demontimit të municioneve do të ishte më i madh se sa ai që do të përfitohej nga shitja e tyre.